Një zjarr i nisur nga djegia e mbeturinave në ara mori përmasa kërcënuese në fshatin Duhanas të Beratit. Të ndihmuara nga era, flakët dolën jashtë kontrollit dhe u përhapën me shpejtësi në një sipërfaqe të gjerë, duke kërcënuar edhe nën stacionin elektrik. Kur situata u bë e pamenaxhueshme, fermerët njoftuan forca zjarrfikse që angazhuan tre grupe për të vënë flakët nën kontroll. Skenari ngjashëm edhe në Sevaster të Vlorës, një zjarr i qëllimshëm u përhap me shpejtësi duke përfshirë një sipërfaqe të madhe, ndërsa kërcënoi edhe zonën e banuar. Për të vënë flakët nën kontroll, u kërkua ndërhyrja e zjarrfikseve. Më herët të dielën, një zjarr përfshiu kodrat e radostinës në Fier. Flakët u përhapën me shpejtësi duke djegur e dëmtuar ullishte në zonë. Zjarrvënjet e qëllimshme dhe ato aksidentale gjatë vjeshtës janë bërë shkak për djegjen e qindra hektarëve pyje e toka të mbjella.